Një sija speciale e policisë italiane ka neutralizuar një grup të rrezikshëm neofashist që planifikonte vrasjen e gjykatësve dhe politikanëve, si dhe sulme në disa institucione shtetërore. Karabinierët përmes një operacioni blitz arrestuan 14 persona në disa rajone të Italisë si Rom, Aquila, Milano, Torino, Napoli e Palermo, ndërsa mbi 50 të tjerë po hetohen në gjendje të lirë. Hetimi është nisur nga prokuroria e Aquilas ndaj grupimit të paligjshëm që ruante idealet e lëvizjes së të djathës ekstreme Ordine Nuovo, thënë në shqip Rendi i Ri, e cila u shpërbë në vitet 80. Këta persona kanë shfrytzuar rrjetet sociale për kryerjen e propagandës për idetë e tyre. Ata përballen tashmë me akuzën për terrorizëm, cënim të rendit dhe sigurisë kombëtare në Itali, si dhe diskriminim, dhunë racore, etnike dhe fetare. Këtë fatë e fatë e kolegi.